Pra tek muaj nëntor është November në anglishtën britanike dhe në anglishtën amerikane ishte një gabim tek video më parashme ishte shkruar me E, në fakt është diftongu O, November. Dhjetor, December në British dhe December në anglishtën amerikane. Me R në fund. Ok, jemi tek fjalit shtes të dialogut 11. Sa është data sot? What date is it today? Dhe varianti tjetër thamë që është What's the date today? Një qershor, the 1st of June, ose June the 1st, 21 shtator, the 21st of September, September the 21st, 20 dhjetor, the 20th of December, the December the 20th, pra kemi një eth në fund kër janë të plota, 20-30, 5 pril, the 5th of April, April the 5th. 12 qershor sot, pyetse, is it the 12th of June today? Po, ose jo, është përdorur gjysmëtim si a is, prandaj të themi, yes it is, no it isn't. Qfar ditë është data 15? What day is it on the 15th? Për para datave vendosim on, pra qfar ditë është në datën 15? Ditë themi day, dhe nuk duke shi lumtur, you don't look happy. Pra kjo look këtu nuk është përkrimi shikoj, por duket. Ok, kalem tani tek dialogu nga Shqipja në Anglisht, zëmësërisht pjesën në Anglisht. Sot është e premte, apo jo? Today is Friday, isn't it? Pra gjusëmëndim se në is, e këthejm në rend të kundur për të thënë apo jo. Dhe it, petjar për ditën. Është e premte sot, apo jo? It is Friday today, isn't it? Besoj se po, jo, I think yes, por I think so. Jo me yes. Do të thotë se është dita e fundit e punës për këtë javë. That means it's our last day of work for this week. Pra në rasti konkret, duhet futur patitë në anglisht edhe kjo hour, pra mbjemi pronon hour, pavarësisht se në Shqip nuk është e thënë që të themi, do të thotë se është dita jonë e fundit, pra pavarësisht se nuk themi e jonë. Në Shqip duhet pa tjetër që të futet në anglisht. Our last day of work, lidhja bëhet me of, for this week. Jeni e kënaqur për këtë gjë? Are you happy about it? Pa jo, are you happy for it? Po, are you happy about it? Lidhja me about. Unë jam gjithnjë e kënaqur për para fundjavës. I'm always happy before the weekend. Apostrofë maja është M. Por e hënë është ditë pushimi. But Monday is a day off. Ditë e javës, fillon me shkrim të madhe. Off me dy fë, shqiptohet me fë të pastër, është pushim. O po, është ditë feste. Oh yes, it's a holiday. Holiday, pra kur nuk e ka këtë ën përpara, janë pushimet. Ndërsa a holiday është ditë feste ose fest kombëtare. Atëherë do të kthehemi në punë të martën. Then, pra atëherë, we'll go back to work on Tuesday. Pra, will është do të, apostrofloja, kthehem është go back. Nëse dhishe vetëm go, është shkoj. Shkojmë brapsh, për shtatja në Shqip, kthehem. Tuja, tregon drejtimin, për në punë të martën. Mrekulli, do bëjmë 3 ditë pushim. Perfect, we'll have 3 days off. Nëse nuk dhishe do të bëjmë, po kemi 3 ditë pushim, atë do ishte we have 3 days off, pa apostrofluan, pa willin. Sa është data sot, what date is it today, ose varianti tjetër, what's the date today, është 12 qershor, it's the 12th of June, ose it's June the 12th. Kështu që do shihemi në datën 16 atëherë, kështu që, so, do shihemi në datën 16 nëse janë dy persona nuk mund të nisë fjalia me we, sepse i bie që janë minimalisht 3, ne të dy takojmë të tretë. Prandaj do jetë I will see you, ose shkurt I'll see you, do më thënë unë do të shoh ty ose unë do të takoj ty në datën on the 16th then, në datën 16 atëherë. Për para datave gjithmonë me on, pikërisht, ose ashtu është, that's right. Ok, ktheheni dhe një herë videon dhe dëgjojeni me zërin të ulur deri në fund, duke u munduar që të për të kapur ritmin nga Shqipja në Anglisht.